Zoti Hoti, doja të filloja me njëherë me pyetjen e parë. Duket sikur fillimi I reciprocitetit mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë I ka dhënë një shtysë së re, duke e afruar perspektivën e fundit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ju ndani të njëjtin opinion? Besoj që e mira e kësaj gjendje që është kriju tash është interesimi I shtuar I partnerëve tanë ndërkombëtar, partnerëve kryesor ndërkombëtar për procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë drejt finalizimit të këtij procesi, drejt arritjes së marrëveshjes për normalizim edhe për njohje reciproke. Për këtë ne jemi falendërues vërtet, sepse kemi kërkuar vazhdimisht interesim më të madh, ka pas interesim edhe në të kaluar, por tani duket se ka një koordinim më të mirë në mes të Brukselit, sigurisht, që ndërmjetëson këtë proces, mbështetjes që I vjen këtij procesi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe tani nga tri kancelaritë kryesore, dy të BE-s edhe të Mbretërisë së Bashkuar, duke caktuar emisar special për këtë proces, edhe zbarkimi I tyre I vazhdueshëm në Prishtinë jep një shpresë që mund të parafrohen çështjet drejt arritjes së marrëveshjes përfundimtare. Sigurisht ne si Kosovë, si spektër politik, qeveria në veçanti, kuvendi edhe institucionet e tjera duhet të japin kontributin e tyre në këtë proces duke e qartësuar gjithmonë pozicionin e Kosovës dhe duke ndërtuar atë që unë e shoh shumë të rëndësishme, kohezionin e nevojshëm edhe politik edhe shoqëror për arritjen e marrëveshjes finale, duke siguruar një transparencë të përgjithshme në këtë proces.